Shikoni këtë qytetar sa bukur jetë mbeturinat në Kosht. Nuk bëhemi ne asnjëherë. Bravo policisë të shtetit që kredi detyrën, sepse ne nuk kemi për të bërë kurrë. Kjo është Shqipëria jonë me shqiptarët, prandaj nuk ecim kurrë përpara. Bravo policia. Shikni çfarë bën. Aty një zgjuar është ajo që sihet në poshtë, të tjerë të jedhin brenda në kosh. Bravo policisë së shtetit. Bravo. Kjo është Shqipëria jonë, Shqipëria e Edi Ramës. Bravo.